Zgjedhjet janë korrekte, demokratike dhe fair. Më të mira shumë për zgjedhjet kaluara presidenciale që ishin të përsjelluna me një atmosferë dhe trusni tërësisht jo demokratik. Vazhdojmë të kemi problemet e vjetra në disa vende të vjetra ku oponenti politik tenton me çdo kusht që të jetë votim familjar, grupor, një njeri për shumë njerëz. Megjithatë ata kanë vështirësi. Ata vendet do të prishen nëse tentohet edhe më të tjerë kështu të votohet. Pres ndryshime, freski dhe një qeverisje shumë të mirë për të ardhme për Maqedoninë.